Nuk e pashë emrin tuaj, Zoti Gashi, pse nuk u futët në listë për të garuar për deputet? Po jo, të gjithë duhet garojnë, do thotë unë e kam marrë rolin se të jem dikush që punon në fushat, dhe që të ndihmon në fushat, po ashtu do të kenë parasysh se unë do thotë jam kyçur vonë në subjektin nisma dhe nuk është e ndershme që në futjen si të para ditë të futesh në një parti, pas ditë të futesh në listë, prandaj unë do duhet të jap kontribut një herë në nismë. Që të meritoj që t'jem dikush që do t'futet më vundist. Po e ndërlidhin rolin ose emrin prezencën e Dardangashit me atë sloganin se nisma do t'jetë gjithqysh në qeverin e arshme. Po nisma do t'jetë gjithqysh në qeveri jo për shkak Dardangashit, do t'jetë qeveri për arsyet që do t'ketë sukses në zgjedhjet, pikë pari dhe dyta që ka dëshmu si ekip, që është ekip që e meriton, që është ekip e dinitetshme që ka kontribu shumë. Po mund të marrim edhe kështu, do të kontributi ynë vetë se ka fillu, do të në, me faktin e parë që ne nuk kemi pranuar të futemi në koalicion me parti që synojnë me çdo kusht të dalin parat, do të ajo që ishte eksperimenti i parë, do të ne kemi qenë ata të parë që kemi refuzu dhe që kemi kontributë që partit që sot po garojnë, do të i ke paka shumë, se cila individualisht po garon për vete, do të PDK, LDK, VV, AK me PSD-n. Dhe ne do të kemi pasur vetë nga gjithta. Dhe kemi, kemi refuzuar. Mi kemi refuzuar qysh prej fillimit, po jo me ndonjë dhënim, jo me vijat kuse, ne nuk kemi vijat kuse, ndaj skuaj nuk duhet ketë. Mirë, po ne kemi menduar se ne duhet të matemi vetë. A s'është rrezik të futeni vetë? Absolut jo. Do të tas një sondazh dhe asnjë opinion deri sot nuk e kam dëgjuar se ka rrezik mos kaluat pragu gjithë ato teorit. Përkundrazi ne do të mendojmë se jemi ai boshti i sigurisë. Që do të kontribuojmë që qeveria arshme dhe ndërtimi qeverisë arshme të jetë jo ato ngërçet që kemi përjetuar dy herët e fundit, por që do të krijohet një stabilitet dhe të ketë dikush, siç është nisma, siç është zoti Limaj, që do të jetë një garant edhe i seriozitetit, por edhe i stabilitetit të një qeverie arshme. Para se të prezantoj edhe panelistët dhe mysafirët